Romanca e ke parë gjithë javën që kanë qenë njëri janë dhe njëri këtemaj. Ndërsa dje janë futur, kanë fjetur bashkë. Po nëse janë njërësit i shikojnë gjërat. Oho, unë ja kam thënë sy edhe këtës ma hevë datë. Ja kam thënë në sy edhe pastaj normal. Që unë, ka, unë e shok të situa që bardhi del mirë këtu, se është real. Pa, pa. Bardhi ishte ju ulur ma ty të prit pa kafe, pa asi gjë, kjo zgjuaj ka sjell bardhje. Zbërri reagim. Knaqem më se lulet më misjell dikush, unë knaqem. Kto ja bën ajo? Jan shoqë, e bën dyja, jan shoqë nga jashtë, e bën dyja bashkë në ajo. Na bën shemë për vëmendje. O zemër, kush i bën për vëmendje? O zemër ka gjithë javën, ka gjithë javën gjum, vjen ninat për primit e futet si pyk, fol me Ilis, fol me Dan, fol me Lidion, fol me Riolën. Ngrihet në këmb që duket se po flet, edhe kaq. Edhe ja bën një herë tma. Jo, ata duhet me nxjer, sa ajo del nga vetja. Po. Ata duhet me nxjer nga vetja. Po pse më umër me të fare, moj? Ato po se logarit, del vet nga vetja, po se logarite. Vjena jëtë kam par me Dejan, po mjenë ras 7 persona të bë bugjetin mu, dërisa ja, është zgjua jo. Ajo fle me pullat e zgjohet me... Gjela. Ajo me se është fare më zemër, nuk është fare në shpi. Ajo nuk është fare në shpi. Do t'i e ftof se bërtet, unë ftofem se rila kur ik, mu të në fyshin për qekin tim. Ua, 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 ua. Ato janë shoqe nga jashtë, na vin këtu na bëjnë sherrë për vëmendje. Ose më ashtu e ka Sara, e mban mend se ti ke qenë. Në një prime ajo tha që unë Ledionin e kam takuar vetëm një herë. Në primin e dytë tha që e njoh shumë mirun nga jashtë. O ja, jo ti ta jo, pufi jo, jo, bar, ajo ta pufi bardhin mbam atë të bëj. Kur erdhi Riola më tha ma unë kam shoqe. Po thash unë kam shumë shoqe. Ajo tha unë vetëm e njoh. Po bën kam sherrë unë me Riola për vëmendje. Dëgjoj pak. Ajo nuk më del do të kundra. Ajo nuk më del do të kundra se jam aq që drejt për drejt, se keni pa dhe vet ju, që ja ja kam hënë sy, që si atë opinion që dolin pra. Edhe aty jam bullgoj. Po kjo të përfshin në gjë. Kjo se kjo kjo lë bardhi me lapjetën e vet. Si si jepi gjë me hëngër, edhe u fliska ajo për buxhet e për punë shtëpie. Edhe nuk po them se s'është pastërtore, po ti të më përmendesh mu gjumin që kam qenë smur, edhe të merrem unë me po hik moj. Dhe ja ka thënë edhe ishin para atje ku ishin të gjithë. Ajo vajzë është e cmur. A kupton? Po, erdhi këtu tha, erdhi këtu tha para nesh. Po, dhe kjo për me gjumin. Është me antibiotik tha apo bën punë. Është ajo gjithë ditën gjumë ose njerëzit e shohin që unë zgjohem para gjithëve. O zemër, ajo s'është fare në shtëpi, ajo është vetëm me bardhën e do të hyj tani në ndonjë vend. Rri me bardhën, aty mos bëj gjë tjetër kaq. Vetëm këtë ditë bëj mirë. Nëse ka një gjë. Nuk ta bëj mirë dhe atë gjë. Po, mos ja fut kot. Po vetëm ajo i shkon, ti nuk i shkon të bëj gjë tjetër, themi atë që edhe aty po dështon. Kur thon pastaj, duket sikur ne jemi xheroze të tjerë. Përfshiheni, po, përfshiheni në romantë. As nuk ka të vazhdoj. Ne tham në fillim, ne ka logjikën zero. Pesi ta hajde bardhi tha se të ka gau buroror. Çfarë vjen kështë bardhi aty? Se s'mbrot dot vetëm e vet pra. Po, bardhin, unë tash tiri me bardhin. Po normal me atë. Ne të gjithë e dimë, ajo s'bën asgjë në këtë shtëpi për pjesë rrimë bardhin. Do të vi tash të hy kot më kot. Pa lidhje. Po kot pa lidhje. Po jepën vendime e the që par tjetë apo? Ajo të tundi zinxhirin që i ka lënë aman. Unë ja dhe është një këshim. Kur u se thot edhe në përshpi me mikrofon edhe bardhi fle gjumë gjuna. Kur u këthyre? Po, në fakt po. Dhe kur u këthyre? Se mbante në dorë si birë të vetëm, tani e ka lënë kështu. O dea, kur u këthyre? Po e ka lënë tani se ju djenë bileta. Ka ke seriozisht? Kur u këthyre i kam dhe një këshim. Mos e nxjerr më veten keq se ti si çka ke nxjerr deri tani, se ta dha një mesazh publik. Nuk di të bëj gjë tjetër. Nuk di të bëj gjë tjetër. Nuk di të bëj gjë tjetër, po s'na ul dot në standardin e vet. Që gënjen para kamerave. Ha, pra, ha. Je mitomane, gënjeshtare patologjike. Për mendimin tim ka diçka. Për mendimin tim ka diçka. S'ka nevojë as me bukën me dal nga vetja sa si gjë. Mos i një roje dhe shifa jo, Adela zde. Tu ajo është dhe me ju qërë maskat njerëzve. Jo, jo, si njerëzit, jo, i një roje dhe shifa si i delë. Prap, duhet qërë prap maska ka edhe të iki si zonjë. Si që erdi si zonjë, nërë të iki dhe si zonjë prap. Edhe mos të kthehet ma. Si zonjë, nuk iku si zonjë ndërruar, e iku si zonjë të shëndërruar. Por kur hyri prap e morëm të mirë qënë se hyri si zonjë ndërruar. Tani, mos të bëni dhe ju të këshia, sepse jemi një ditë nesër është shtun? Po. Ok, tani më pak. Po shtun është ta si shëth logaritjet, që ju ngrijet zërë.
Tani duhet të dëgjojmë mirë fare. Po duhet të dëgjojmë pak se gjithë më qen flas për Hajdin, unë Hajdi përfshihet në biseda. Na gjatë gjithë kohës, se thot mendimin. Po pra. A ka ndonjë gjë me hëngër thot? Okej, përfshihet. Kurse tjetra zgjohet një natë para me zile, me alarm. Ka shumë. Ai shkon atje Bardhin, vjen keq më çfarë ashtu Bardhin, po s'kemi çfarë bëjmë sa është bërë me të. Nuk është në fare. Gatë nuk është kot. Fare koherent, shko ti 2 3 4. Nuk du, un për shembull s'du ta maj mirë me gjithë, ato që se kam mirë se fa, se kam mirë. Nuk do të thot që ti je kundër një mendimi në një bisedë dhe kundër atë njeriu. Zoto që se kam mirë me ty, e kupton? Ti e shem kundër, është një bisedë tjetër që un jam kundër me ty, por kjo zoto që un shkoj mirë me ty, e kupton? Po pra, po, po. Ajo thot tjetër gabim, tjetër gabim, tjetër gabim. Po janë opinionet tona me. Hac. Jo, edhe jo. Natën, nuk. Jo, jo, jo. Jo, jo, ka një parim ajo. Do që me demek, do që me demek un kam shpin kundër. Këtë doj. Këtë doj. Edhe i rraset me rraset. Tjetër gjë kur të vinë njerëzit kundër parësyë dhe është tjetër gjë kur i ke arsye. Por me arsye apo parësyë të paktën shumë të mëdha. Paktën ti je ndjeni për çfarë po flisni. Është njëri kundër asaj se ajo është çfarë në shtëpi. Ore. Nuk është njëri kundër asaj se ajo është çfarë. Paktën ndjeni për çfarë po flasim. Pse çfarë ndjeni për çfarë po flasim? Edhe ka ua sa macaroj, vin këtu këto janë shoqë një nga jashtë vin bën sherrë për vëmendje. Ju e keni tempo, po ti s'ke marrë kur pjesë ta mbështesë të shtë në mendime. Këtë i thashe dhe unë, ajo ka të vetë, atë unë kam të mija. Po unë zë kam ndërhyrë, unë zë kam ndërhyrë, nuk e kam ndërhyrë, unë zë kam ndërhyrë, unë zë Normal që jo. Ka lezet. Edhe normal që jo. Që ajo ka mendimin e saj. Këtë dhe është edhe një gjë. Eriola ka mendimin e vetë. Mendimi ti më shkoj deri në fund, nuk e pa mund ta kap veç mas ti them dhe gjë gabon edhe prova. Jo. Po jo pra, edhe kur i ke ti, edhe kur i ke ti, u thash vetëm këtë. Eriola ka mendimin e saj. Kaq, nuk ka se ç'i duhet asnjërit. Asnjëri është vajzë rritur, vajzë zgjuar, e di vetë ç'a bën. S'kam pse të hyj as unë, as në një tjetër. Sepse kështu janë mësuar pra, kur thonë mendimin e tyre, duan dhe 5 veta ta mbështesin. Ta mbështesin. Të kanë vetë besim që thotë po, unë kam të drejtë. Nëse ajo thotë unë kam të drejtë, gjithë ka kundër ajo, po unë s'kam të drejtë, se po më thonë ju gjithë kundër. Ta thash rastin e asaj shpartë që she opinionin e, që ka Lediona për x gjë, thot Lediona kështu dhe shkon mbështet Ledion që dalin jo kam unë drejtë që ti vën pikën. Po, pra, të po, ti vën pikën. Jam këtu me ty, unë thuat një gjë, dhe unë hidhem kot, them, mendimin tënd, po që të merret sikur është mendimi im, po s'ke lidhje fare se ti as për kupton çfarë po thot ty. Po, po, po. Dhe është shumë e lezushme që ti vëri pikën, sepse ti vëri pikën një mendim tënd, ajo kur nuk ka pas mendimin e vet aty. Ka pas mendimeve të tjerëve. Për t'i vënë pikën muhabeti që unë flasë e fundit. Të gjithë mera që ka marrë, me gazin, me julin, me mendisën. Pati përplasja, pati përplasja, se të nuk e ka të nkur mendimin e vetë, kupton? A, më të po japë një cilë. Fix. Sa, si është uj? Shtotë. Tu pas gjëra... Do putemi. Unë e kam mendjen... Ha shumë i mirë. Unë e kam mendjen më marrë me gjëra shumë më të mëdha, të merem unë me degë pëmësh. Unë du të rëmë. Po, fillon në fillim peshku madh, ha peshku në vogël. Edhe kjo që ndëron. E kupton? Peshku madh, ha njerë peshku në vogël. U, sa ngrot që qenë, pa. Pra, shumë i mirë. Futemi si. Jo, jo. A e di sa ngrohtë që është? Do miki zëri fare. Pa, do let në iki zë, pra plasin. E, hajde. Që nga shumë ngrohtë, dhe lajemi? Hajde vishemi. Po s'ka mas rëbë dishan, hajde. Hajde. Si jam tu futun. Hejdi. Ikni ju. Do vishë shumë ngrohtë në pishinës. Pa, hajde. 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 Do lajemi në pishin. Hajde, meri do vishë? Okej, zemër. Shumë ftohtë.